Agjencia për Sigurinë Kombëtare në SBA dhe FBI-a kanë arritur të sigurojnë akses në serverat qendror të 9 firmave kryesore, përfshirë Microsoft, Apple, Google dhe Facebook. Lajmi bëhet i ditur nga The Washington Post, duke folur për programin Prism, që monitoron komunikimet elektronike. Agjencitë e inteligjencës amerikane, fan këtij programi, kanë marrë të dhëna nga emailet, foto dhe të tjera komunikime private të disa prej kompanive më të mëdha të internetit. Programi është zhvilluar që prej vitit 2007 dhe është një nga burimet kryesore të Agjencisë Kombëtare të Sigurisë. Sipas The Washington Post, programi sekret Prism është i ngjashëm me atë që është përdorur gjatë administratës së George W. Bush pas sulmeve të 11 shtatorit, ndërsa New York Times ka dedikuar një editorial mbi skandalin e përgjimeve të telefonatave të klientëve të gigantit amerikan të telekomunikacionit Verizon nga National Security Agency, duke cilësuar si një abuzim të pushtetit që kërkon shpjegime. Administrata Obamës ka humbur çdo besim, shkruhet në këtë editorial. Gazeta, që tradicionalisht mbështet politikat e Obamës, kësaj radhe është kritike ndaj qeverisë amerikane, duke shkruar se presidenti Obama ka habitur në mënyrë të egzagjeruar, duke përdorur pushtetin e tij.